të dashur, sot dhe të mësojmë për temën kujdesemi për natyra. Natyra përfshin mjedisin ku jetoj njerëzit, kafshët dhe bimet. Natyra është vet jeta. Kujdesi për natyrën është kujdesi për vet vetën. Toka ku ne jetojmë dhe zhvillojmë veprimtarit tona, është pjesë e rëndësishme e natyres. Pa të, nuk mund të ketë jetë. Do njëherë, njeriu me mos kujdesin e ti, ndikon negativisht në këtë mjedis, duke e dëmtuar natyren. Mungesa e kujdesit sjellë ndotje të vazhdueshme të ujit, ajrit dhe tokës. Ruajtja dhe kujdesi për mjedisin është një përgjegjësi individuale. Mjedisi është i të gjithëve dhe të gjithë duhet ta mbrojnë atë. Duhet të besojnë se nuk ka shëndet të mirë pa ajër të pastër, ujë të pastër dhe ushqim të shëndetshëm. Ta ruajmë mjedisin sepse na ndihmon të krijojmë një raport të ri me natyrën. Ne duhet të rritemi me dashurinë, përgjegjësinë dhe dëshirën për ruajtjen e natyrës. Mbrojtja e natyrës dhe e mjedisit konsiderohet si pjesa më e rëndësishme e jetës në planetin tonë. Nxënës të dashur, është domosdoshme ruajtja dhe respektimi i natyrës. Ne duhet të jetojmë me natyrën, prandaj na duhet që të sigurojmë një mjedis të pastër. Shumë këshilla dhe informacione të veçanta për kujdesin ndaj natyrës, njerëzit i marrin edhe nëpërmjet radios. Radio është mjet i informimit dhe komunikimit. Njerëzit informohen nëpërmjet emisioneve të ndryshme për të gjitha ngjarjet që ndodhin në vend dhe në botë. Zëmës të dashur, sot, teknologjia është e zhvilluar në të gjithë botën. Brenda një kohë të shkurtër, njerëzit informohen për të gjitha gjërat që ndodhin kudo në botë. Por, përsëri, radio zë një vend të rëndësishëm për informimin e njerëzve. Mirupafshim fëmijë.